僕だ。Mirë se erdha shipe. Apet te firma Chillas Art. E di shipe se ka kalu, nuk më më thon as 2 ditë s'kan kalu, pse e kam lut lojën tjetër para kësaj që ka qenë missing children, falni. Që ka qenë që kanë humb 3 fëmijë, janë zhdukaden. Pastaj ka funi lojë se kena kuptuar se çka ka ndodhur. Ka qenë shipe me të vërtet një lojë shumë ekstrem. E frikshme, e let mershme, amu, për një me, kur t'i thëm këta fjallë, shqipe, nuk është që p'i thëm vetëm hajta, din vesh sa për me perceptu që atë sen, mirë po me të vërtit. E mirë se erdhe, shqipe, të loja, të karaoke. Besej se nashta dikush nuk e din që i bjen, adin, kush e pëlqen muzikën, e din që i bjen karaoke. Nashta kini knu në jerë, kër i nikon, shmedhon, vetë në shpi, apo... Si dhe mës femrat kanë qef ma shumë me kënu karaoke. Për shemo karaoke shqipe për ju që nuk e dini është një muzik, amo nuk kënën personi po kënën ti. Për shemo një muzik të një këngëtarit, nuk kënën ai, po vetëm teksti është poshtë, edhe muzika ti na ti kënën vend ati. Kjo loja shqipe është një vajzë. Ka qef me kënu. Une jam ajo vajza. Edhe kam qef me bën karaoke, me kënu. Edhe shqipe nuk e di qka mundet pi qësaj me dol horror, di shka vetëm të qke loja kom po, të qke firm. Kështu që shqipe apet pi u tham, fikni dritat në dhom, lëshënja zonin ose në qose kini ndëgju se e veni ndëgju se lëshënja zonin në televizor, që të sën u shtrin në merë një di shka me mërë me pi, edhe ta këshimi shqipe pa humbër ku. Let's go! Kore va, vëtash ka koko se e datta toki në hanash desu. Basketbu një shosuku shteta vëtash va, いつものように仲のいい友達と部活が終わってからも自主練をしていました。その日は自主練が終わったら二人でカラオケに行くことになっていました。 OK だめとんぷちけほいさちけほいさしぺちかぽふうぽとたしこみゃおかずストーリーんてんぽとせadin që shënsh, dhe me thonë, okej, dhe me thonë, story shqipe është, kje vajza është në shkollë të mesme. Edhe tha me shokin tem, dhe me thonë, që kjo ku ka shok jem shqipe, unë jem vajzë. Tha, gjdo herë tha, mazi u kry kjo tha ura e klasës, tha une, me shokin tem shkosh në lush në basketbol. Pasi lush në tha basketbol spër, shkosh në tha në karaoke shqipe me knu. Okej, që shok jem ku ku ka? Hei, ajo, shok jemër ku ka? Vajzë. Free throw në reshë shjo. Hajde po thot ti ushtrojna gjujt jetona. Mo e ka koka që shqipe. Manin me në emra që shqy ku më thonë gjder. Okej. Hajde gjujt ti e para. Bravo! Son e ke rogë shoqe. Son e ke rogë shoqe. Shoqe aje me maj mira. Maj mira! Maj mira shoqe aje me është kja. Hajde të shojmë. Aj! Së pëdike ti, së pëdike. Bima mun jo. Aj! A, okej, më shpak, se unë jam një shoqe ma e mirë edhe ma e fort, unë e di ma largë me shni. Na. Më shpak, në tokët duhet desa ta shtina një. O, për pak, së unë ka i. Na. Aj, pse be shoqe që shtu? Oj, shoqe a jem e ma e mira. Shoqe a jem e ma e mira jeti. Okej, të me thonë. Aaaa, që ku ka jetë? Shikane ku ka jetë qive, oh my god. A mund është me ikë, gjoje? Aj, nuk pëdi ki heqë. Vëshpak, o vlo, du të... Vëshpak, a du të me shti pa tjetër, a? Ajde për thët, du të me shku tash. Aaaa, pak lujtëm, mojka. Oh, omajra. Hej, ju dytë. Oh, e ko që ku ka, ky e trenere. I cima dhe jatë të nda? As për mundi për thët ju dyjat me po se son shtora. Kjo a mu kajri. Ashtë koha në shpi për thët me shku. Kjopë. O, adin, o, keq. Ata si këta të këtë ikë këra. Oke, që une për thët e pastrej tash vendin, adin edhe nisna. Oke, ha. Oke, dhe me thonë, na jina në shkolla, po? Edhe dhe me thonë, a i... Treneri tha që me pastru vendin. Ha, qonë kje CD mërë. Okej, u, CD-ja poska.
Ai, loi loi ce deia și pe japoneză, și cane. O, me mor një melshu në alt. Okej. Okay. Ta më thon unë duhet në shtëpi me shku tash, a çka? Vesh pak, unë sem të dit ku jam o vlo. A ku mor në shtëpi teme? A jo, jo, alo, në shkollë ku kam. Okej. Okay. Besoj shipe se çka loj më shumë është edhe për vajzat. A den çose jeni vajzë tu më kshir, domethën ka shumë senet femrave këtu, domethën. A den senet femrave, domethën. Edhe besoj që ndoshta ju pëlqen, edhe kështu gjithashtu që është horror. Okej. Me mor ha, mi ndru robat njëherë. Okej, okay, ndraj robat. Nuk po këshyri. Okej, okay, so kërkësh me këta. Me marë body wipe-in. Body wipe do këtë këta senet për femra janë për me... Për me fshin, ku vëdi. Për me fshin a i sen. Okej. Okay, me marë deodorantin. O, po pa tjetër. Pak mi qit... Mi qit pak ndërsjet lave. Se, okej, okay, qëto posh me vesh patikat. Okej, okay, dhe me thonë jam të bë gati për me shku në shpi. Lash patikat e mija. E adhe qante me marë. Okej. Okay. Ta me thonë jam shipe tash mirë. Jam bo maj mira. Jam bo femra maj mira. Femra maj bukura. Në shkull jam une. Okej, okay, a bën me dit tash ku në shoqa jeme? Okej, okay, qëto e pas na? Aha, e patikat për me shku në shpi. Ta me thonë që tu pilenk. Pilenk mja. Okej, okay, tash mu i shpi me shku. Okej. Okay. A bën me dit ku në shoqa jeme, mërë? Get my bike. Me marë bicikletën teme. Bicikletën teme. Ish pa, aha, po une me bicikletë po shkojsh në shpia. Okej, okay, ku e kam bicikletën? Bicikletë! Ua bici! A, që e bicikleta po më kalzën? Oh, shumë mirë ke loja që po në kalzën, ku e kam mas pari se? Oh my god. Ju kom thonë shipe une për qëtë firman. Kja firma shipe e bon momentin ku ti të koncentruosh në loj që atër del t'i shka. Okej, okay, ta marë. Dhe me thonë dy bicikleta jenë, besej që kje bicikleta është e shoqës teme. A më pse shoqja jeme e kalon qonton këtu? Why baby girl? E kalon qonton... Okej, okay, pe marë shipe bicikletën edhe po shkoj. Vesh pak, a du t'une me vozit? Apo shkën vet në shpikje? Në që ose është une me vozit? Une po duka me vozit! A bën me dit... A bën me dit ka e këm shpinën e? A, që policia qëtë? Po e shipe une nuk e di ka e këm shpinë mërë? Qabët të në kje zonë muzikë, të në kje zonë lojës. A, jo kënina, po thët. E, po që ato në thashën e? Që ato në thashë se nuk e dita bashka është. What the hell? Vetëm pak. Sa herë jem t'ja nëllë zonin muzikës, a petë pëllëshuë, shumë. Oh my god, që farë ku e posë në shpinë mërëne? O, oh, sa ke që është femën më konë. Sa keq është femën mu konë notën, sa pet djallë mu konë. This is someone's house, kjo është shtëpia e dikujt. Aha, o, oh, qeni kjerë. Mos duhet ka qaj kjerë i me shku. Vesh pak, o, oh, si jam të dit ka e kam shpin mërë vlo, nashta. Vesh pak, ma zë qaj kjerë i po shkan qani e për pjetë, unë e qëtu nashta mos e kam shpin. I den shipe se kam pasha zotin, i den se kam ka e kam shpin mërë vlo. Problemi është se s'pom kalzën mu ku e ki shpin, adin. Unë e shipe ko me jetë që të e s'ko me ditë që shme shku në shpi, 100%. Kërë të kësha njënë në qenit, ta pëshurë shra gore. Qipa ti se pata? Se pata? Qipa ti se pata? Shko që gojen. E neonën e lëgarici. E be vajz, qa po shumë mos më dëndi? Vesh për ku e kam shpin mërë vlo. Karaoke, a që? Karaoke. A du të mrena me i, a? Kaj... Ok. Pasha zotin... What? Karaoke, a, unë jem të shku në karaoke. Dhe me thonë jem të shku të veni për me knu.
A bën mër... A bën me dit pëse s'on pëmuj me këthuj kryt për mas, me këshirë, okej. Okay. Pasha zotin, shipe mi kallë zot drejt. Ha, telefoni bon bon. Po larg, ha. Mojek, a, aja sho që ja po më thirë. Hello? Mos e moj. Hello? Dove? Më falë, po thëtë. Kutini, s'ka më qëtë. Më ka nëllë, më falë, po thëtë që sënë mujta me orë, po ty, po, me ty, po thëtë se më nëllë i mu trejneri. Ade në më nëllë, vish pak. E ka nëllë trejneri në shkollë këto? Shoqe? Shoqe, a më kalë zënë njëzër që ja ka ndohë? Okej. Okay. Sa ki ju të të te? Shka vetën ti, po thëtë edhe këna. Qysh më shoqe, po më lenë mu vetën ati? Okej, okay, për... A je mirë? Heki, heki. Mirë, mirë, po thëtë jam. A të dekëne? Shina ma vunë. Ha, me trenerin po s'ka jetë në shkollë. Ha, pap trener. A, pap trener me shoqen teme. Ose se nashtë anë shtja kalzone strategi qysh me ditë basketbol me lutë ma pitreshës. Oh my god, ku është ke karaoke mërmo? Qfar vendi frikshëm. Që kjo furgon i barë, shqipe e ka anë shti kalët, që kane. Shqipe që kjo furgon i barë dhe e kun pobe dhe ma irët ke parameje të hitë. Që tu me lonë bicikletën, a? Qyre, a la furgon i barë dhe nështi kalët? Hejo, be. Hejo, be. A muj me morë në i pije që të be? Oke, okay, me i mrena, edhe me i në karaoke, shqipe. Ta shem qëfar muzikë. Shalla kja muzika s'ka në copyright se përna, përna, përna sakatan. Hë! Huh. Ah, dhe me thonë për një me koka karaoke, a? Për me knu, a? Edhe pas ka njerës që përpënoj kanë këtu. Puntorja. Ej, e më falj. E po. E, po du me pague për dy studenta për dy orë. A, unë e dhe me tonë për pagu i kema dhe për shoqën teme, se e di që vjena jam avun. Haj. Okej, okay, po thot. Eto... Deva, gjë një gosë okay, të për dhe dhomën 12. Do rinë këba më të këto një gori e... Munë është po thot me marë dhe pija, aden... Rish lirë, si në shpitone, merë dhe pije, po thot, aden... O, sa e mirë koke, falim dirit, shoqe, se edhe ty të kushon kjo këtu mërë, hej! A muj me full me këton? Okej. Okay. A, qafe po piky, pipi qafe. A, i qfar tjeri pash, a i në to e po? Oke, okay, të dhoma, 12. Që tu ku ka tu knu dikush? A i ka posna me thim do ka tu knu. Ha, a pet telefoni po më thirë dikush. A, Mueka. O, Mueka. E, tha, mos mu afro, po thot. Qka, s'po mu i me t'ni? Hello? Apo më dëgjën? Moj, ka s'po full. Mos! Mos! Ha! Ha! Nuk e di shqipe qa po ndodh me shoqen teme, nashta trejni, nashta mos e ka mund basketball. Okej, okay. Të dhoma 12, ha? Qka në kjo veni sa ngusht, aj, aj, këtu plot njerës dhe me ka tjerë që jenë të knu, a, oke, okay, të 12 që shqipe. Po në vetë ashtë duhet me knu, shqipe. Duhet me knu vetë. Aj, let's go, baby! Tingë, jasungë, shika, ku kam asa, ia, la, uahim, oke, okay. Shqipe më të bëjë, gore. Oke, okay, pjanisësh me knu, po mëre, let's go, baby! Let's go! Cilën muzikë, okej, okay, volumi që kukuka, volumi 100, shipe, mbill në vishët, calibration, aha, kjo, calibration, okej, okay, lejt, cilën muzikë, s'po di marun cilën muzikë, Rape Freight to the Future, Let's Walk, Rest, Lost Demon, s'po di qëfar muzikë më burë me kënu, o, oh, që mikrofoni, ajde për qësë shipe që ton, Let's Walk, to the Future, Easy Mode, aha, Easy Mode për bëjnë. Ok, po du ka unë me kënu, ha? Aruite iko, aruite iko. Kimi take no chizu wo kiri shimete. Aruite iko. Ajde tjetra.
や。歩いて行こう、歩いて行こう、君だけの地図を握りしめて歩いて。 OK, rest。Ok, pe cred vezi și pe ce am pălcea eu și Kia, To The Future. Yo, se la... Vezi pa, ce chem docăt? Rip... Se la chebe? Ok, ce chem e pora, Rip Fruit. Haide pe cnui nașive, dar șem nu gădi ce-și cam e cnui. Aha, ok, karaoke minigame tutorial, dhe me thonë me rë, fë, vë, o, në mos, faja koka në mes, rëja në alt, aji, me dy dur, po duka me për dur. Të ki, ok, you can change the calibration timing and difficulty of the lesson. Aha, ok, fë, aji, mi se këmë bon. Let's go, baby, haha. Let's go, baby. Ok, shpresoj që pe ju ka pëlqye. Ok, dhe me thonë, e kom përfundu mirë, po thot. Ok, getting a bit thirsty, jam e etur për uj, po thot. Shkaj të marë pije, po thot, të drink bari aty. Ok, me shpak. Toq, aha, për me nalë muzikën. Aha, ok. Dhe me thonë, shqipe, shpresoj ka pëlqye që e muzikë zdita cilën me zgjellë. Ok, shkaj të marë pije. Ej, jam shumë kurioz me ditë shoqë që jam mërkuon, shë mërse jam mërzit për tonë. Okej. Me shko me marë pije të aji barë atë, të aji afar vending machine. A dini shqipe pse i pëlqej që ta muzika japonisht? Se, kur une shqipe ju e dini që jem fanse ma i madhe Dragon Ballzit, pis se kum lind jem me Dragon Ballzit, më rrit. Në Dragon Ball shqipe ka shumë muzika që janë japonisht. Krejta janë, edhe janë... Oh! Po ti kus jem me... Ok. Atër shqipe pra shkojnë atë... Mini board, ajo... Ok, që tu edhe ta marrë një pije. Merë një shishe... Qka po dënë me mush po thot? Apo dënë me Coca-Cola normal? Coca-Cola zero! Coca-Cola me Boston? Apo me i gjelgjin, apo me ki ësit që u... Oke, nuk e di këta shqipe që janë, po pe marrë një Coca-Cola qëto. Ha, s'po banë, po dënë me bëstën kjo vojza me marrë vetë. Aha, që mërë në ku e posë në pijën. Ha, okla me qitë njëherë. Ha, me mush me okull. Okej, pe marrë një... Qësi, okej.
Po, no, ce mă rec tu în karaoke? Și pe. Po, ți cu și e tu, mă? O tinga tata, ui e se tiu, ca eu e tata, ea ca și haia. O, zoci farf, tu cu și e tiu, mă? Cu șon cu mă? Cu și e mă tiu? Qka... Aha, mës ka ardh me knu edhe kyu, në ashtë asnot e dit ku me i. Po e në qenef, po me nej, gjenje një ven, gjabam kyrë mu, gube di unë e ku. Jo, be qabam doko qaj burri si i frikshem, oke, okay, tinte 12, ku amër 12? Jo, be qabam i ka shtë një jetë qaj qeni. Mësan që tu alo, që ku në të nejt? I mrena në qarauke, tja nismi muzikës tjetër me nëzis po presë. Dikush ma ka pru pijen. Shikane atë në tavolin. Unë e po dhëtë vesh ca e mora një. Kush ma ka pru pijen mërë? Oke, okay, në ashta ma ka pru nëj klient i mirë, nëj klient i lezeqem. Pije po dhëtë, oke. Okay. Besej shi pesenat vesh pak duhet me pi. Ma pet mja njës një muzik tjetër, anë të me thonë Shqipe Kokaloja që duhet pa tjetër me kënu. Oke, okay, atër Shqipe ta zgjedhme një vesh pak që të nasë po prejka na, oke. Okay. Volumi, aha, vesh pak, tja nalli volumi Shqipe, ose, jo, po kam qef Shqipe, po kam qef Shqipe. Oke, okay, që kja e... Jo. Jo. Let's go, që ka për pëlqen. Let's go, go, go. Oh. Aha. Let's go. Yeah, ah. Se muzika Okej, okay. U na, Shqipe edhe kja, besej që mos kena me kënu. Moje ka shut be here soon. Moje ka po thët vesh duhet me orë këtu tash. Okej, okay. Shkaj po thët shkët marrë disa sneka për të dy neve, do me thonë për shoqen e për mu. Qka me përësit? Okej, okay. Do me thonë Shqipe nuk e dipe pse nuk peknën kjatë muzikën që ka dole e rejt, ashe peknën ata farë tazis. I'm hopeless romantic all my life, surrounded by couples all the time. Ok, me thirë në telefon.
Garauki, si u të qaun... Ok, yes. Hoi. Hoi, a bën, po du me porosit dishka? I desi jo. Ok, po thot. Nani një shmas ka? Vetëm thuje. O, oh, pos na pizza, pult, pjekme edhe takoyaki që ka faki. Ok, pe marrshi pe një pizza, se nuk e di këta takoyaki, nuk e di qa është, pos po na bjerë naj kom Bruce Lee's, pe marr një pizza shipe. Jo, ka i des. Ok, po thot. Një sanë fënde o të dhe kishmas. 2-3 minuta vëna, që shmar pizza 2-3 minuta. Merë një masa ju shqiptar që punani në për pizzeria, se gjithmonë Kosovë, kur porosit qa pizza! 30 minuta, 14 minuta, diku më bishin! Edhe kërë më bishin, ishte pizza eftot, djothi ju ka ngjit, nuk është i shkrim! Kamarieri, i thoi që mo kamarieri një pizzë, thoi ke qfarë, që shmër qfarë asë po më shesa jam i madha, një të madhe! Okej, okay, thash sa vënohet, për një 10-15 minuta, 40 minuta në kafe, atë po me në në restaurant që atës më kanë pru, merë një mosa. Shurë e Japan që shi pjekin, pale që farë fur kanë Japan, okej. Okay. Që një gosë që dhe të atë rona nuk e në. Ti e po thot vajzat e dhoma 12, apo? Se s'ky. Je po thot... Po se, sa ju ne? Je po thot me uniform, apo edhe je student, apo? Po. Sa ju ne? A, pse më pyta aje student? Okej, okay, atër shepe beset që pe presun qëtu. I'm hopeless romantic all my life, surrounded by couples all the time. Every day see one more time. I'm feeling lonely, cause I'm in touch when they can't tell me to hold me. Arsia pse pikne qëtë muzikë është e knejnë edhe ato farë vojzat që tu kënë si Japonka, si të Koris. Ok, vësh pak. A, mja njësë me kënu, jo marik, bëllë kom kënu. Bëllë kom kënu, vësh pak, a du t'jash me dollu në tash, jo s'po bën. Besoj shqipe se duhet nashta me prit desat ma bjerë, ajo tha 2-3 minuta. Ton 3 minuto. A, 2-3 minuta. Ok, qa për shumë këtu, vësh pak, a du t'u ne me kënu në dëko që ajo ma bjerë, a? Se nuk po muj shqipe jash me dollu, aden. Nuk po muj... Jashtë me dollë. Nashta du të me kënu mërë vla. Nashta du të me kënu desat ma bjen. Okej, okay, vesh pak pro t'janoli zonin, adin. Se njëherë u kno që më tash po kam që vesh qit, adin kështo. Jo, që kja beson pëlqen, që kja A u bo po thot ushimi halo. E shkajt i thiri po thot. Aha, okej. Okay. Dhe me thonë, mi thirë shqipe, amo, a kini po shqipe ju qaj personi që ma hopi njëherë dirën? Ti thirën telefon. Spo ma hopë. Shkaj ta pysë po thot atje direkt. Okej, okay, shqipe pasha zote nuk e kam një ndjenë të mirë këtu për jashtë ase qaj personi. Qaj borë shqipe që shu thash paras. Qaj personi shqipe mdo këtë është të mbon stok. A din ku ti bëjnë djemë të femë natë stok që i njekin për mas. Oh my god, sa keq më kon femër. Oh. Aja së është këtu po thët. Na shta është e dhoma e stafit. Ku është dhoma e stafit? Dhoma e stafit. Aha, vesh pak. Nishi, dyshi, vesh pak, dhoma e stafit. Kuko sa njerës ko kanë tuknu këtu. Dhoma e stafit, aha, që ko koka. Fal. S'pa përgjigjet. S'pa dëgjoj asgjo. Qikoj na mrejna tina. Oh! Që kje këtu? Uaj, bëth pel! Nani ka të një hajt të këtë në? Së mund është i me Imrena, i Imrena dhe kësaj bile, ku amaj pizza, asë se pësë kështë në furë pizzën! Koko, staffë... Kjo është dhuma vetë me punëtorve. Staffës... A nuk i tojle dzumë ropa? Qka? Nani? Porosia jeme s'ka ardhë, pithëm. Ta be më në desho? Ushimi, apo? Jo, bishti macës. Mo, mo, te i ta kedo. Duhet po thot me orë tash në tavullin tone, po thot. Nani? I ga kari? A ki mo nëjsen me thonë. Më falë.
Aha, kje ma paska porosit, dhe me thonë kje ma paska bon, e tash ma bina aty, dhe me thonë është tuta prunë, tha. Ej, të shumë porrishën telefonti, që ta që ponej, shqipe se këtë këta morin shemboj pi neve, po menej pi këtyne që ponej një trole, se qështu këta në telefon të nejnët, e pizza po djegët, e mu ma binë, ma vënejnë e ma djegjën. Oh, shit! Oh, my God, që ajë muti, apet! Që a ke ajë sen? Oh, vlo, apet, që ajë personi po vrapon! Shketa këshyri, mëson që nej. Ajni të e vrejtë e shqipe, onsh qaj personi që po vrapon në për këtë vendin. Qaj që nejti të mkëshyrë mu ma herët, api kujtohet. Dhe me thonë dul pi dirës, aj ma pas ka prun pizën mu këtu mrena, apo? Që? Qka mërës më ka prun pizza? Më pas ka prun shtoga. A lop mës jam mund me unë kërkësia? Pon frit? Ajo, pon frit më pas ka prun. Kjo po thonë të shpërësia e gabume. Po dhe unë s'ko mu kompresit pizza, apeshe. A ke po dhe qaj personi, a ke qaj punëtor? Të me thonë qaj që du ljasht. Po qëfar punëtor, mërë, far punëtor? Vesh pak, apet po më thët me knutash. Oh my god. Jash, son po mu i me dojë, okej. Okay. Atër shqip apet po duka me knu. Atër unë shqip e peshtun tash videon. Aden, s'po kam qef tash melon zhder të knu se po shkon gotë. Oh my god, u knoqa të ongër. Ha, pikpytje. Êshtë pak pikpytje. Ka dishka po thët e këta pomfritat. Qka është kuj sen? Ni e-maila. Êshtë pak, ni e-maila adres ma ka shtin pomfrit dikush. Gros, adin. E-maila. Shikën e shqipe ma pas ka shkrujt e-mailën. Jutaro.1101@yaboy.ne.jp. Dhe me thonë shqipe beset shqipe kuptane që ka dosh me thonë që aty në fund. Dhe me thonë jep. Jep ma, oke. Okay. Dhe me thonë shqipe, koka qaj personi për joshta, e une që jem femën, a i po ma gjunë mu. Mu i me thonë më ka simpati. Apo mu një me kuptu luen. Dhe me thonë, ma ka qu e-mailën që ej, më shkruja din që tu. Edhe më ka shkujt këtu push që feel free to message me, ma që mesaj. Pikpytje. Ek ma këtu po të qaj mesaj, ma pëshoran ik. Okej, okay, apet me knu. Vesh pak. Aha, tash s'po mu jas muzikën me ndru e shqipe, ajnë to e po? Nuk po muja së muzikën me ndru se ma jërët mujsha. Edhe besoj mësën është puna që qaj burrit që ka i mrena, mëse ka qitë muzikën që aj e dënë. Aden, ma ka alqu qitë muzikën rip frut. Mësën është muzika që aj pe pëlqen, aden. E paskaron dashni me mu, what? Talon shqipe kamiren ma qështu ka dirë, ase po kom qef edhe ndirë me këshurë, mos po del në i kush. A pet tash, okej. Okay. Ah, sa shpejt janë të orë tash. Ai, sa shpejt janë të orë. Ska në orë që shtu porës. Ah, sa keq më konë femën, ej. Shure, ej. Po edhe djallë nuk konë mirë më konë. Ah, sa shpejt janë të shku se të po kërë shumë. Ai, shumë shpejt janë të shku mërë vlonë e bona easy mode. Ai, kur gjon s'ko me kryks a jire. Oh! Oh, se pa ta pëshur e gojen. Shko të bobe nonën qaj që të imre në të dojnë. Që me ekroni këtë gjak ma ka bo? E thira Mojkën, shqipe. Shoqën teme. Hello, Mojka. Je shumë vonë. Une jem këtu edhe jem të knu. Aden je vonu, une i kumartë të pimoti të knu jem. Mira. Mira, po më thëtë Mojka mu. Une mira, kokëm. Une... Karotin
Unë s'muj po thot në ordën karaoke. Çka ndodhi? Tre pika. Hey, hello. Ajne të mujnë shqipe me kuptu kje moje ka shoqja jem, e? Edhe kur po fol si kur me dhimbje. Adin, e, sun mujnë me ardhën karaoke, po thot. Me dal jasht. Oh my god. Oh zot, oh, qka... Qka, ndo, qka i ndodhi dritës, po thot. Aji, me telefon, po duka me bon flashlight tash. O, zot. O, zot. Su po s'ka ndosh shqipe me ardhën këtu. Su po s'ka ndosh shqipe me ardhën karaoke une, po po s'ka ndosh me shku ma mirë në shkull me nejt. Po normal, ajte po dal me jasht. A, su po mu isha jasht me dal. A, qkajt e dhuma e stafit. Oh my god, e di se diçka ka me ndodh që to e të mersh me pasha zotin e mala. Të dhuma e stafit qkaj. Jo, së po bën me shku. Me shpake ku me shku pro vlo. Dire e mbyllë. Do me thona duhet këtë dyrt mi provu apo hapën a shka. Që një telefon në tuk? Qka është? Qka? Kjo është telefon një moje e kës. Pse është këtu? Telefon një moje e kës po thot qka është këtu kjo? Qka është kjo zonë? Oh my god, do t'i jash me dollë. Dil jash. Pse mërso po mu jash me dollë? What the hell? Oh my god. Ua, tri që tu në është ta ma mirë është. Oke, okay, është të bon një zonë. Oh my god. Ua, të dhuma e stafit. Që apet edhe një telefon? Apet edhe një telefon e gjitha. Që edhe një tjetër. Mos më thuj që duhet me gjithë telefonat për toke. What the fuck, ku shon kje vojza? Nande? Moje ka mu pa më thët për shka. Moje ka qatë ka ndodhë. Nande? Për shka po thët. Pse së më keni mu? Të ua shta gja. Të kom thyrë po thot disa herë. O shumë vonë tash. Mueka! Mueka, qka kije? Ftyra gjak! Pse së po mu jash me dollë mërë vlo, demet! Mueka gjak! Ush pak, shkete dhuma stafit, oh my god, oh my god, oh my god. Qonë të ndullë, më rëkomë dhuma e stafit. Me i mrenë në karaoke. Oh shit, ato, wow. What the... What the fuck. A kon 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 ndër të po, a? Ah. Që sa ko, po thët, jem kon e pa vedije. A, ma paska u vedije në dikush, a? Telefon. Mojka më thirë i më tha, më falë mira. Hello, Mojka? Se kito që si? Foton po thot që ta kum dërgu. Foton i përri të ta. Aj po thot e ka vrejt që ta kum dërgu foton. Ikite. T'lutëm ik ma shpejt pëja ty. Foton i ka sotin i më kate. Ajo është të orë të ti. What? Ku shë të orë të unë mërë? A foto? Qfar foto? A, të orë të unë kush mërë? Ku shë të orë të unë? Ku shë të orë të unë? Oj mojka! Oh my god, hajt e dil jasht ash. Hajt e dil jasht. Oh Allah. Po thot jem të unë dje shumë e smunt. A din jem e smunt. Ndohet me shkun në vetësi. Që shmërë në vetësi, në këtë moment, tu e dridhë pi tutës në vetësi me shku? A keni po shqipe ju, ku t'jeni në frikë, e me thonë po t'u në vetësi me shku? Maj e maj?
Për ti më kohë në restrumi, the restrum nuk kanë shkinin, apo thot. Aha, që ku koka. Te veceja e femnave. Isha Allah ka veç femna këtu mrena. Po me nej. E me in veci. Ah, vesh mos ja fut port, okej, okay, ti vajz. Ka dal, mos ja bëzër. Për qëfar foto këtu fola ajo, po thot. O, oh, ma ka që një foto. Oh, ma ka që foto në një djale qipe që paska qitë kënë foto, a moj paska kopë në foto, dy qysh si adin të lujt kamera. Qëka është kjo? Trejneri! O, trejneri? Munët më konë, po thot. Duhet me thirë mojekën. Thirë mojekën. Oj mojka, thirë, oj mojka, qil mama i mo, oj shtrik! Oj mojka, nuk kon të e hap telefonen, për normal që s'ta hap. Okej, okay, me dal pje vecis tash. Po t'ja s'ka ke bona i sen vecis, moj voj, zas nuk t'u ka ni. Oh my god. O, oh, zat qanë të ndollë mërë vlo, po du në shpi me shku mërë. Po du në shpi mërë me shku mërë, qanë ndollë dhe mërë me këtë karauke në amomit. Qka me bon, po thot. Qka me bon? Ma mirë mi kap dy bilbyla dhe mi knu të dyve. Qka me bon? Ku për dyun, qka me bon? Haj me detaj. Ku ko për mu? Me këshur me dal jash, mëson është dira qil. Aja po thot, a petë sënsh këtu. Oh my god, që kanë e për jash ta një kamion para dirës. Pe di shi pe përshkon kjo kamioni ka orë me mkidnapu mu. Qaj personi që pëm dënë, adin që ka simpati. Po ta pëshorësha simpatina, që si simpatia. Dira është e blokume, po thot. Duhet pi doljes tjetër me dola. Oh my god. Oh my god. Pi cilës dirë me dolë mëre. Kuko për mu që tu ka me diku në tash. Jem të e ndje shipe, jem të e ndje se dikun ka me dike edhe shumë të arrasht. Pi ka me dolë se me shku të dhoma. A, të dhoma stafet. As këtu s'ko ka kërkush. Këtu që u konë ajo femna. A me a mikshyr kamerat po thot po. Aha, po musha kamerat mikshyr. O, një njeri që të jasht. Trejneri pa shalojn. Trejneri ka arte une. Nduhet me thirë policin po thot. Oh, policia ka thonë po thot që për 4 minuta jenë këtu. Unë duhet më mshef të isa të vinë. A, u të ardhaj burri. E, prek i shkojnë në cë për më ullë po thot. Sneaking reduces footstep sounded visible to the enemy. Ku tullësh po thot, janol zonin edhe nuk qaj po thot. Oh, 4 minuta, aha. I pas na ko 4 minuta, mu më shef që shtu dhe sa t'vjen policia. Oh, e po është atë burën pash. Shkon të folë më këj japonisht. Oh, ka... Aj, që aty është? Kuda kala. Që ku është atje? Ajni to e po, që ku është? O, zëto, ojo, po, polic. Ec mërmo, që nuk përdu që ta gjomat me i prejk. Oh my god, ton është e mudrë zemra. Në gjomave mos i prejk. Qa ko qëtë? Qelë si për me shku të... Ah, më ka bo! Më ka në zonë. Okej. Okay. Qërë në shqip edhe njëherë kamerën. Oh my god, trejnere.
Ah, tash. Tap shorsha, trainerin, tap shorsha. Okej. Da me thonë shipe qyshe pohët, po duka me marrë qatë qelsin edhe me shku të dhoma e gjanitorit. Ku kebe dhoma e gjanitorit? Oh my god. Oh, zotë, se kum ditë se që ke lojë është aqe frikshme. Oh my god. Se kum ditë ta, pasha zotën, se kum prit, okej. Na shipe po ullë, na nuk po bën shipe me i... Nuk po bën shipe me i prejkë që ta gjomat. Nuk po një kakë. Ai në to e pape që shumë të fol japonisht. Ai... Oh, po mu i shetë qëtu me i? Oh, po mu i ke mu më shef qëtu. Po mu i ke nërë tavolin mu më shef. Okej, okay, vishpak, a munët? Vishpak, a e ullë kë kryt po është tavolinës? Vetëm pak shipe, po kam qef me po, a e ullë kryt po është tavolinës kë. Na shta mu i shipe qëtu me ne 3 minuta. Në qofë se e ullë kryt shipe që kuj në tavolin, pasha zotin, e thot mishtin. Në qofë se e ullë kryt në tavolin. O Allah. O zot, o 2 minuta si 2 orat jenë të mudur. Ah, po lic, o zot. O shtu ardh, jem t'ja një zonën që t'u ofër është. Që t'u ofër është, jem t'ja një zonën. O e mës... Oh, shit! What the fuck? Duga u kaksan së... What the hell? A pe ull ka kry qenja? Dete kojo... Iku... Nukuda... Oh shit! Për njone sa shpet po vrapojka! Sa shpet po vrapojka be qenjen e njones! Ajne tu e po sa shpet po vrapojka! Vetëm pak... Vetëm pak shipe... Shkajta marr shipe edhe një herë. Nukuda. Shkajta marr shipe edhe një herë qatë qelsin, që është e... Ai son këtu qelsi. A pi qëtu kjo po vjena? Oh my god, kom e m'kop. Ore wa nani mo shinai kara dete koi yo. E mora shipe qelsin apet. E mora shipe qelë se na pet. Po pres shipe desa që kanë kjo qanena. Për me mujtën e me shkun tjodh pas taj edhe me këshyrë me marrë na i sen. Apo me prit, vesh pak. A mo a dinu shipe sa i shpejt kjo, i din se kini sa shpejt po vrapon. Si po që, struj po vjen të kënina. Vesh pak shipe. Po pres. Ose tut me prit shipe 3 minuta, ose tut najsen me bon. Okej, okay, dhe me thon shipe 1 minut e gjys janë bon. Alo, ky skar që tu dikon. Dhe me thon shipe jem shef. Mas që soj lullës. Amo ky qenina kalën shpesh. Amo kësa jires po kalën. Inshallah më rëzët shkajnë edhe pak qita minutat. A din shipe që shën të marrë. Pasha Allahin, 1 minut si 1 jorën të mudur. Jem tu janë një zonin, edhe një orë shqip, edhe një minut shqip e du të me prit, edhe vjen policia, edhe arrestën këtë qenë. Amo ishala brenda një minuti, ishala nuk umë shek ju mu se pas taj du të apet të ne, me prit, apet duhet, hajde më rezet, hajde. U ka nol ke drita, u ka nol ke drita. O, oh, e cë mërma shpet 50 sekonda. Oh my god, o, oh, zët zemra të me mshu. Adin, jem me një pozit, si del kjo qëtu mshel dhe n'kop. Hec marmo 4 sekonda mër po më dukën. Pasha zotin shipe qatlojen që e kom lujt para kësoj, Missing Children. Ka qene e frikshme, amo që kjo, po ja ka lën asoj. E, sa si jom ja ka te, do kojta, këso. Qënë të folë mër japonisht? O, oh, e se 20 sekonda, 20 sekonda. O, oh, zotes marmo. Policia! Policia!
Polizia, polizia, polizia. Scopei. Mă spai! Polizia! Spătim tor! Ho, zote mal! 警察が到着したことが分かると、一気に体の力が抜けたようで。Kur i posh po thot polic që erdhën kët trupi jem po thot u qetsu. Ki ka cita ra, pjojnë në betë dhe ju kotavat të imashta. Edhe se një tjetër po thot që pëmojnë menë është unë jem konë spital vëq. Kesat zga shirabe ta të koro, sëgë një cka matta to, të moda që va të ju to. Oh, what? Policia po thot kanë morë vesh se trejneri po thot i ka sunimu ma shumë se 10 studenta. Shoqja jeme po thot, shok jeme apo shoqja ka ardhur me vizitu në spital edhe më ka kallëzu se e kanë zonë me një herë trejnerin. Aden, shoqja jeme po thot ka kalu shumë. Aha, dhe me thot që shoqja jeme shqipe pas ka shpëtu më dukut, që aja mojki. Dhe me thonë po thot ka pas, është traumatizu shumë po thot. Aden, duku në hitoto, ima dhe vatë, mada kjofë nga në kote i rëjotis. Edhe prej sotit po thot ajo nuk ju afrohet asni njerit. Asni moshkollit, më fal. Ka kalu një kohë gjatë tash, po thot, e ajo tash po thot është të bo ma mirë. Mirë po une e di po thot që une halo kom frik për jasoj dite. Dhe me thonë që tonë Shqipe kje pas ka shkujt mas një kohë që pe kalzën historinë e soj. Dhe me thonë përfundimi i gjasht. Pashallojnë lojmat frikshme. Ka fillimi Shqipe nuk u dë ke frikshme, amo ka funi. Amo vetëm pak be vlo, a ka kjo loja nëj përfundim tjetër? Unë e di që ka përfundim tjetër, amo qëfar përfundimi për shemull ka mujt me ndodh? A din se shu që a jem e Shqipe? Që më tha unë sun po vinë, tha që e ka nëllë trejniri. Une po thëm Shqipe mos ka pos në i mundësi që une mu nëll bashk me ton shkoll. Adin, për shemull, amë une kër dolla pi shkollës më tha mi vesh robat. A e manin men. Më tha mi vesh robat. Huh. Qa u bo mërë që në spital, koka më nasu kry loja? Ora, koka, tete, 50. Jo, 7:50 në falje. Ha, që kjerri? Vesh pak që kanë të mi qitë mu që të senet? Që thika, aha, po mi qetë kitë mundësi ja që ka kisha mujtë me i bo. Që qelë si aty? No! Vetëm pak, a mujtët me kuptu e Shqipe? Dhe me thonë, mi ka qitë në foto kretë senet, Ku ka pos me ndodhë përfundimi tjetër. Dhe me thonë përfundim tjetër. Okej, dhe me thonë, adin qka Shqipe, pjanisi edhe njerë. Okej, adin qka Shqipe, mazi ju kini qef me i po edhe nejtë përfundim tjetër. Adin Shqipe pse pe bëjnë që tonë, vetëm për ju. Okej, së unë Shqipe kështë e nëllë videon. Amo, mazi ju du shumë, po kam qef Shqipe me nëzërë edhe nejtë përfundim. Amo qpejt, adin kështu do me thonë të i këput videot. Kështu që vetëm për ju. Qka po du Shqipe me po është? Vesh pak, mës mujta me këthy direkt e locker room, vetëm pak. A, që? Do me thonë Shqipe, a manin men që tu që une i ka pastaj. E po kam qef Shqipe kësoj here, mës me i ku ne pi kësoj shkollës, adin. Do me thonë që tu mrena. Vetëm pak. Okej. Une dhe me thonë duhet këta senet e mija mi marë pa tjetër mdukët, okej. Vetëm pak Shqipe, se une duhet edhe një përfundim e marë këtu, ja, së në mikë mu qashlit. Vetëm pak Shqipe. Okej, deodorantin, edhe në fund pa ti këtë. Vesh pak, duhet me pas këtu nëj përfundim tjetër. Ah, apo den me opë që të lokirin, po? Oh, shikane! Qelë si mojekës! Qysh besh Shqipe s'mu ka kujtu që kjo në fillim t'lojës? Qelë si mojekës! Vesh pak, qelë si mojekës, amo... Vesh pak, qelë si mojekës, po...
Për qa on është kyse? Vesh pak mëse hop në i send. Vesh pak të këshyri mëse po hop në i send ju. Mëse pe hop. Vesh pak qëllë si mo i... Aha, vesh pak. Qëllë si mo e kës. Nuk e di shipe këtë qëllë si mo e kës. Qëka kome na u dosh neve, mërë vlo. Ose vetëm pak. Dhe me thonë shipe këtu s'po muj kur gjo me bon. Këtu nalt sen, vesh pak. Shka i për shipe t'i vesh i patikat. Që ku janë be patikat e kësoj mojekës? Pa dini be shipe se me bone me mor mojekën, me or me mu kje shpotën. Amo, sun po muj, nuk e di pse son shta jo këtu, sun po muj me i. Qilcin e soj e kam, vesh pak. Ma son shky qilci i biciklete soj, vetëm pak. Ma son është qëllë si bicikletës teme. A pe manin men shipe që të kamionin që ky i këti mësusit. I këti i trenerit. Dhe me thonë shipe bicikletat e mija janë qëto, po nuk është ajo, dhe me thonë ajo mojki. Vesh pak shipe, po kam që vesh pak vendin me kontrolu, se loj loj sekret e kote kjo luja. Spo kam që mi hyp njëherë bicikletës. Se unë e di se muj me shpëtu këtë mojikën. Jo, vetëm pak, kujt. Se po m'kujtohet diçka. Po m'kujtohet shipe. Se mdo këtë mos duhet të e... Vesh pak, ta shipe po m'kujtohet. A e mani shipe në men. Ku që tu e... M'ka thonë me këshyrë sa hatin. Se kje dë me thonë këtë mojikën duhet me shpëtu shipe une. Vetëm pak. E sa hatin me këshyrë. Vetëm pak shipe. Që tu dikun duhet me pas naj sahat. Që une duhet me këshyr sahatin në duket. Shpak. Sahatin me këshyr. Po nuk po shoh sahat këtu. Aha, që sahati? A ju thash? A e mani shipen men, fund lojës këm tha mu këshyre sahatin dikun. A pi kujtohet, që sahati? Hë? Anështë bon vonë, po thot. E, anështë bon vonë, shipe. Tash muju në mi thonë kësaj, hajde po ikum se u bon vonë, hajde po ikum, aden. Prisë rëndërish. Okej, po më thot, hajde pi gjujna këtu. A më unë e pi thonë, jo, se anështë bon vonë. Honto da. O, po, po thot. Gjika, mite dhe kata. Se këmë këshyrë hi që orën. Gja, sasa të katë zgete. Ajde ta pastori në vendin, po thot edhe qkojnë në karaoke. O të gjë borë hirot të kara. Unë po thot jem ti mledh topa, ti fshinje pak vendin, aden. Oke. Ajne tu aj po që shpo ndryshen story. Ju kisha thonë shipe mytne me like, ju lutë mytne me like, se vetëm për ju pe e bënjë edhe një përfundim. Mytne me like, oke, bënjë like. Vesh pak, unë e me morë fshinësën, edhe me pastru, ndërko që kjo, vesh pak, po ku me ditë unë tash ku është aje fshinës. Vetëm pak. Get mop. Vetëm pak. Na është ta du... A, jash po duka me dollë. Ajne tu e po që është po ndryshën story. Dhe me thonë që tu shipe me morë fshinësën. A, që kje vojza s'ku ka këtu. Aha, na është ta unë të më prejtë jashtë. Okej, po duka shipe me fshinë vendin. Qështu. Okej. Jam shumë kurios shipe me ditë se qysh ko me ndryshu tash story, aden? Jam kurios me ditë qysh ko me ndryshu story. A ko me orë puna dhe që aty që kam ka ndodhë mu, apo ko me ndryshu, aden? Ha, e pastrova. Ha, që e kishu që jam me tash? A i kryte, po thët. Më pëtë, arigato. Faleminderit, po thët që... E fshine. Ja, hajek t'kajte. Ajde po thot ti, ajde po thot ti ndrojnë atish ata të shkojnë në karaoke. Ajde to e po shipe, unë e kum shpotu këtë vojzën. Ajde to e po e shipe. Që shpo ndryshën. Qek. Nëjse mëse vojzë, më në bënë me këshyrë.
Ajnë to e po e shipe që shpëndryshën story. Se erën e kalum, këto e ka my trenirë, e ka... Në fakt e kishë dhun... E kishë rohë shumë, adhen. Oke, okay. Ti marrë shipe dhe gjonat e minja, dhe ta shumë shipe tash që ka pëndohë. Kur qikojnë a bashkë në karaoke, apo ndodhe në senet e njejta. Apo për na my dyjave, adhen këj farë trenirë. Aha, oh my god, çfarë loje mirë shipe, oke. Okay. Dhe me thonë, o, sa shpet kje për... Ok, vishpak, t'ja marrë qelsin. T'ja marrë qelsin e kësoj, shipe. Se unë e pare si ja mora qelsin, pos dita qa me bon. Ok, ja mora shipe qelsin. E, qekja, qekja ku mën fretong shë e shvirtin. Shëqja jeme maj mira. Nese se vajze mune shipe, bën me pull shëqen. Ok, a je gati. A je, yes. Po. Karaoke niko? Ajde shkojnë në karaoke. O, të ongë që zemën, okej. Okay. Ajde, përshkoj. Përshpak, qëka e të e të më i kështu? Aha, përshkojnë patikat më i marë. Okej, okay, mora dhe une. Ajde, po dolim jatë. Ajde, o, zëtë sa mirë me një shuqe. E, ta shqipem duke, ta shqem qësh po ndryshon story. Oh my god, kom u konë që ke video pak e gjatë. A, konë kja mërë? Aha, mësë është të më pritë në është atë të bicikleta atje. Okej, okay, që shqipe ku koka të më prit kja? Okej, të folje tash. O, jo. Zëtërëzë nuk këgi ga ma. Nuk e kam qelsin. Ruka një vasrët e këtë. E kom arru po thët aty në lokera, din të aja. Sa kini të dhe jo? Ajt, shka ti po thët, unë e vinj. Jo, jo, që unë e pithëm e i kelon qelsat aty në lokera. A, qatë qelsin që ja mora une. Që? Arigato. Falim dirit po thët. Ja. Ajde, shkojnë atash. Vetëm pak, po shkojna, në karaoke. No, për fundimi dyt! No, ajni to e po e shipe! Për fundimi dyt! Që aty shkrujt i tha kena shku atje, kena knu. Dhe me thonë që këj për fundimi maj mirë se qa i pare. Aj, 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 shikane e shipe këta dyat kanë shkua atje edhe të knue, dhe me thënë asë njënës nuk i kanë dodhë kur gjon. Dhe me thënë shipe e zgjedha përfundimin matë mirë, apo qatë përfundimin që kishit posë shef zhdo njeri me, adin, zhdo njeri me e posë. Dhe me thonë që i pe përfundimi maj keq koka konë që po ma myt kanë mu këtë shoqën, po ma myt ka trejnire. Mirë po qaj personi tjetër ku shukon që vrapojke në për atë vendin, a dini qaj që ma ka prumpicën? Po me nesë, më ka prumpicë po që usilke. Oke, okay. E po që i pe edhe që të përfundim, koka konë një përfundim i mirë, dhe me thonë shkuëm atje, edhe janë iso me knu edhe kur gjon kërkuj. Kështu që shipe përfundimi qaj tjetër i pare ka qenë shumë i tmerrshëm, shumë jam friksu. Kështu që shipe mos dilni për qësaj videos që se keni këshirë dhe që të mos dilni pa e boni like se pasha zotin ja vlin. I kam shipe edhe disa loja tjera në list kësaj firmas që i ka shumë të mira, ju kisha thonë myt në subscribe për me i po që ato. David Doneros, i rujtë zotin, edhe shpasoj i falem të shetet që të mundet e në ju. Mirë pafshim, dëshimi shumë shpejt në video të rrasë që vinë. Mirë pafshim.